Komm nicht, die so. Ja, komm, ich bin nicht. Bitte. Silio. Në kuadër të vazhdimit të dialogut Kosovë-Serbi dhe në kuadër të korrigjimit të kufijeve apo demarkacionit me shtetin Kosovë-Serbisë, të prezentoj edhe kërkesën e institucionalizuar tani më të liderve dhe qytetarëve të Preshevës për institucionet e Republikës së Kosovës. Sa do të mund të realizohet objektiva dhe drejta e aspirata e qytetarëve të Preshevës Medveç dhe Bujanovs dhe liderve të tyre, e them me përgjësit lartë, do tjetë shumë shtirë, po thuaj se pa mundur, por se ato të prezentojnë në tavolinë, kur të ulim si lider të dy shteteve, do të informoheni shumë shpejt. E kemi obligim që jo vetëm të dëgjojmë me vëmendje se cilat janë problemet kryesore që i preokupojnë shqiptarët e Luginës së Preshevës, por gjithashtu të ndërmarrim veprime konkrete për adresimin e këtyre problemeve në mënyrë demokratike, paqësore dhe përputhje me standardet evropiane. Kosova suksesshëm ka mbushur 10 vitet e shtetësisë së saj. Dhe tani, më shumë se kur do herë më parë, duhet të marrë përsipër përgjegjësitë që i takojnë për mbrojtjen, afirmimin dhe avancimin e të drejtave të shqiptarëve që jetojnë edhe në Luginën e Preshevës. Serbia, njësoj si kur çdo shtet tjetër, e është më tepër si një shtet të cilit BE-ja i ka ofruar edhe një datë për antarësimin e BE-s, apo për jugë kohore, e ka për obligim që të respektoj dhe afirmoj të drejtat e minoriteteve në përputhje me standardet më të larta evropiane apo të komuniteteve qytetarëve që jetojnë atje. Ju premtoj të gjithë shqiptarëve që jetojnë në Luginën e Preshevës se Kosova, institucione shtetërore, do të përdorin çdo mjet legjitim dhe demokratik për të mbrojtur dhe avancuar të drejtat elementare, demokratike e kombëtare të shqiptarëve që jetojnë në Luginën